Arbër, të përshëndes. Në fakt, mbledhja për më shumë se 2 ore e gjys me grupit parlamentar të Partisë Demokratike ka përfunduar pa një vendimarrje dhe pa emra konkret, nëse do të kishte emra që Partia Demokratike do duhet propozonte përballë socialistëve për zgjedhjen e presidentit të ri. Në fakt, mbledhja ka nisur me një pikpyetje se sa do të jetë numri i deputetëve që do t'i bashkohen mbledhjes për gjatë ditës së sotme. Teksa kanë qënë vetëm 22 deputet nga 35 që nuk janë bashkuar në fakt komisionit të rithemelimit, të cilët ditën e sotme kanë marrë pjesë fizikisht në mbledhja. Ka patur një pretendim në fakt nga disa prej deputetve të Partisë Demokratike që një pjesë e kolegëve të tyre janë bashkuar virtualisht mbledhjes, megjithatë kjo nuk është konfirmuar as nga zoti Saliani, as nga zoti Enkeleda Libea, i kreu i grupit parlamentar përgjatë deklaratave të tyre në përfundim të mbledhjes, kështu që për këtë arsye, duke qenë se shihet si nuk është plotësuar kuorumi i nevojshëm për vendimarrje, kjo mbledhje pra ka përfunduar pa vendimarrje. Zoti Ali Bea i deklaroi se ishte një mbledhje më shumë informuese për t'i kërkuar edhe deputetëve që t'i japin propozimet e tyre sa i përket figurës dhe kritereve që duhet të plotësoj presidenti i ri me shkrim. Në fakt, ngjan kjo kërkesa arbër njësoj si kërkesat e mëparshme të zotit Ali Bea për platformën për përbashkim të demokratëve, që kanë fakt ka sjell edhe shumë diskutime, megjithatë mbetet për të parë se sa do të jetë numri i deputetëve të paktën që do të deklarohen nga zoti Ali Bejaj se do t'i dërgojnë këtit fundit propozime sa i përket kritereve për presidentin e ri. Megjithatë, ajo që ra në sy në mbledhjen e ditës së sotme, të paktën sa i përket deputetëve të pranishëm në mbledhje, është fakti që shumica prej tyre kanë kërkuar që PD të bëhet pjesë e procesit të konsultimeve sa i përket emrit të ri të presidentit që do të pasojë edhe Ilir Meta në krye të shtetit. Ashtu sikurse e thash edhe në raport portimin para prak, arbër, deputetët e Komisionit të Rithemelimit nuk i janë bashkuar mbledhjes së ditës sotme, ndërsa po ashtu mungonin, sikurse e thash, edhe një pjesë e deputetëve të cilët ndonë se nuk i janë bashkuar rithemelimit, zoti Ali Bea i deklaroi se për shkak të angazhimeve nuk kanë patur mundësi që t'i bashkan gjithë në mbledhjes për gjatë ditës së sotme. Mbetet sërish në pikpyetje se cili do t'jetë pozicionimi i Partisë Demokratike sa i përket rolit të saj për emrin e presidentit të ri dhe poshtu në pikpyetje se cili mund të jetë emri i presidentit që do të propozoj Partia Demokratike për pasuesin e Ilir Metës. Ndërko duhet theksuar që për shkak se ditën e sotme nuk mori pjesë në mbledhjen e grupit, Komisioni i Rithemelimit ka thirrur mbledhjen e të Këshillit Kombëtar të Partisë Demokratike për gjatë ditës së nesërme në orën 18:00, nga ku do të merret edhe shëndrimi politik që Partia Demokratike e udhëhequr nga Komisioni i Rithemelimit do të marrë sa i përket çështjes së presidentit, por edhe do të zgjedh kryetarin e ri të Këshillit Kombëtar që me shumë gjas mund të jetë ish-krye parlamentarja Josefina Topalli. Të paktën kjo flitet në korridoret e Partisë Demokratike për propozimet e Rithemelimit, megjithatë mbetet për të zbuluar për gjatë ditës së nesërme.